السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من الله تجد مشيش من مشهوسد فلنريمة تكون بطن الله فوجبلوت فاتح دبكيمي الله qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Bismillahirrahmanirrahim. Vëllezër të dashur, ndaluam pak në mësimin e kaluar në një hyrje rreth tefsirit. Vlen të përmendim këtu një diçka të vogël për një njohuri më shumë. Dietarët me kohë kanë numëruar, domethënë i kanë përcaktuar ajetet e Kur'anit, mirë po edhe fjalët dhe sa gërma ka. Kjo thjesht për njohuri. Ajetet e Kur'anit, ajo që kanë radhë kur të gjithë, janë 6200 ajete. Ku ka ndodhë ndryshimi, dhe më thonë, i numrimi të ajeteve të Kur'anit, ka ndodhë në një meselet vogël, ke fjala Bismillahirrahmanirrahim që e gjenë në fillimin e çdo surje, e gjenë në fillimin e çdo surje. Kurse, si fjalë në Kur'an gjenden 77.439 fjalë. Kurse, gërmat janë 320.740 gërma. Duhet kemi parasysh dhe një diçka vëllezër të dashur, se i dashmion sallallahu alaihi wasallam thot, për çdo gërm që lexon besimtari ka 10 sevape, më pak ta 10 sevape. Thot, nuk them elif, lam, mim, do të thot është një gërm, por se elifi gërm, lam gërm dhe mimi gërm. Pra, për çdo gërm që e lexon robi nga gërmat e Kur'anit mallëshëm, Allahu subhanahu wa ta'ala ja shpërblen atij në 10 fish. Dhe imagjinoje nëse dikush do t'i bëjë hap në Kur'anit, në më të paktën llogaritje 340.000 shumëzoje për 10, më e pakta. Dhe në shumë hadithe thot profeti sallallahu alaihi wasallam që Allahu i madhëruar i shumë fishon sevapet deri në 700 fish, dhe ka prej punëve që nuk i ka dhënë përcaktim se sa i shton ato ai. Do të ndalemi sot në mësimin e sotëm rreth dy fjalive që së shpeshi i përdorin. Fjalia e parë është kur thotë robi a'udhu billahi minash shaytanir rajim, dhe e dyta bismillahirrahmanirrahim. Allahu i madhëruar në Kur'an thotë a'udhu billahi minash shaytanir rajim fa idha qara'ta al-qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. I nxit Allahu i madhëruar besimtarët që kur të fillojnë me lexuar Kur'anin të thonë a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Pra besimtari i kërkon Allahut, kërkon mbrojtje prej Allahut ndaj shejtanit të mallkuar. Profeti sallallahu alaihi wasallam kur fillonte namazin e tij, kur fillonte namazin e tij, siç përmendet në disa hadithe, mbasi merrte tekbirin fillestar thonte subhanakallahumma wa bihamdik wa tabarak ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. Pastaj thonte a'udhu billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Kjo për shkak që të largoj robi ato vezveset e shejtanit, se shejtani i mallkuar gjithmonë do të acysi robin dhe ta largoj nga punët e mira ose t'ia heqë atij vëmendjen. Prandaj në robi e nis një punë
të hajri, si që është ledzimi Kur'anit, ose falja namazit, duke i kërkuar mbrojtje Allahut Subhanahu wa Ta'ala, nga i shejtanit të mallkuar. Një ditë prej ditësh në xhaminë e profetit sallallahu alaihi wasallam, dy vepa fillun duke shar dhe duke ofendu, duke ozon me njëri tjetrin. Derisa dikur njëri prej tyre filloi duke u skuq, ashtu sikur se është pamja e robit kur ai nxehet. Dhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam thotë: "Unë di një fjalë që në qoftë se e thot atë, atëherë do t'i largohet ajo që ndjen, ai zemrimi, ai mlefi, e nxenja." Dhe kush është kjo fjalë? "A'udhu billahi minash shaitani rrajim." Në një hadith të profetit sallallahu alaihi wasallam që shejtani lëviz tek robi ashtu sikur se lëviz gjaku. Shejtani është një krijesë nga ajo, e krijuar nga flaka, e krijuar nga flaka. Dhe kur lëviz të gjakun e njeriu, e ke pa që ai nxehet, zemrohet derisa ti dalin dhe ta marrë, ti fryhen ta marrë. Dhe kur robi i mbështetet Allahut Subhanahu wa Taala, ai që ka krijuar gjithçka dhe ka fuqi mbi shejtanin e mallkut dhe e largon atë prej vetes tij, atëherë ai fillon të qetësohet dhe fillon të prehet. Gjithashtu i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam i ka nxitë besimtarët që sa herë të shkojnë me një vend, shkojnë në pyll, me një tokë, me një vend, ti kërkosh mbrojtje Allahut Subhanahu wa Taala nga çdo gjë që është rreth teje. Sikurse përmendet në një hadith, thot profeti sallallahu alaihi wasallam, kur udhëtonte dhe do ulte, do dejnit në një vend, do ndërtoshin çadrat e tyre në një vend, thonte: "Ya ardu rabbi wa rabbuka Allah." Oto Zoti im dhe Zoti jot është Allahu Subhanahu wa Taala. "A'udhu billahi min sharrik." Kërkoj mbrojtje Allahut nga sherri jot. Wa min sharri ma khalaqa fiki, dhe prej sherrit që ka krijuar në të, dhe më thonë, tek ti, tek toka. Wa min sharri ma yadubu alejki, dhe prej sherrit të çdo gjëje që hecën mbi ty. Wa min al hayati wal aqrab, prej gjarmrit dhe prej akrepit. Wa min sakinil balad, dhe prej atyre që jetojnë tek ti. Pra kërkonte profeti sallallahu alaihi wasallam, i drejtonte Allahut duke i kërkuar mbrojtje nga çdo e keqe që gjendet në tokë dhe rreth saj. Edhe është e mira që tilla dua me i mësuar robi. Dhe sikurse thuhet edhe në një hadith tjetër, thot: "Men nazala manzilan thumma qala a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq lam yadurruhu shay'." Thot profeti sallallahu alaihi wasallam, ai i cili ulet me i dhën dhe thot, i kërkoj mbrojtje Allahut, mbrojtje të plot prej çdo gjëje që ka kriju, thot, nuk do ta gjej atë ndonjë e keqe derisa të largohet prej atij vendi. Pra gjithmonë robi kudo ku shkoj i kërkon mbrojtje Allahut Subhanahu wa Taala nga çdo e keqe, nga shejtani mallkum, edhe nga çdo krijesë e cila mund ta dëmtojë njeriu, sikurse është gjarpri, akrepi ose çdo lloj kafshe e cila mund ta dëmtojë njeriu. Çfarë do të thonë a'udhu billahi minash shaitanir rajim? A'udhu billahi do të thonë kërkoj mbrojtje Allahut prej shejtanit mallkum, nga çdo e keqe që mund ta sjellë ai. I kërkoj mbrojtje Allahut Subhanahu wa Taala që të ma largoj shejtanin nësa ai do të më pengu mu me boj punë të mirë, ose më nxit mu me boj punë të keqe, të cilën Allahu Subhanahu wa Taala e ka ndaluar. Prandaj robi duhet i kërkoj sa më shumë mbrojtje Allahut Subhanahu wa Taala. Shejtani ne përdorim, mund ta përdorim edhe në gjuhën e përditshme, me i thonë ai kalamoni, hik për shejtan. Siç e përdor populli. Ajo faktikisht nga ana e gjuhës arabe e ka një farë të vërtetë, se fjala shejtan në origjinën e gjuhës do thot ai i cili është larg të mirave. Shavajiu, ai që është larg të mirave.
Edhe shejtani ndryshon nga natyra e njeriu, nuk është si natyra e njeriu. Plus, kësaj është lartë të mirës. Është lartë të mirës. Abrogji i madhkun, i përzon nga mëshira e Allahu. Pra, i kërkon robi mbrojtja Allahu subhanahu ta'ala prej shejtanit dhe nga ana gjuhësore, çdo kush që ka që është lartë të mirës, i thuhet i eshton shejtan. Mirë po, nuk është e mira me përdor me kalamajt. As me njeri, fjallë të tjilë. Pse? Si shto pofti, po i thë në njonit 20 herë budalë, ka për të po budalë. Prandaj, është e mira që në qovë se dikushi është zëvzek, lëviz, harakat, kërë thonë pofti për fëmirë, është e mira me morë me të mirë, me këshilu me të mirë. Me drejtu ka ajo që është më e mira dhe jo me nxit për më keq. As me mallku, sikur sa thot popi, fjalën e parë që kanë majtë gojës, të morë dreqi, të morë shejtani, e nuk thot të morë të mira. Në asnjë mënyrë, profeti sallallahu alaihi wasallam në një rast i cili do na vi edhe më mbrapa, një fëmijë që u nxit dhe shkoi me hapur ushqim shpejt, ja kapi dorën dhe i thot: "O djalosh, thuj bismillah." Pastaj, hapri asaj pjesë që ke pranë dhe ha me dorën e djathtë. Pra, i dha këshillë, e mori dhe këshilloi me të mirë dhe me të butë, e nuk i bërtiti. Hik më shejtan, çaj duke bëhë. Mos vjetë fjale jonë e parë e keqja, por se t'jenë e mira. Kalem tek Bismillahirrahmanirrahim. Një fjallë e mëdhe, me emrin Allahut që është kriju gjithë shka, me emrin Allahut që fillohet gjdo punë. Thotë profeti sallallahu alaihi wasallam, në qoftë se ty të pengohet kafsha, mos e shaj dhe mos e mallko atë, por se thuj bismillah, sepse kur thuash thu, shejtani rritet, rritet, krenohet, bëhet i madh, e në qoftë se ti thu bismillah, atëherë ai zvoglohet, zvoglohet, deri sa të bëhet si miza. Pra jo me i thonë direkt por dreqi, por se me thonë bismillah, edhe ku pengohesh dhejë. Ose makina, ose i gjohë, le të thotë robin, të apsoj vetën e ti, të thotë bismillah. Një gjohë të bukur ka thonë sahabiu i nderuar Ibn Mesrudi. Se kurse nga ka të regu Allahu subhanahu wa ta'ala me lajket të cilat majnë gjehenemi janë nëmë të mdhjet, janë nëmë të mdhjet, alejha tis'ata asha, me të gjehenemi janë nëmë të mdhjet me lajket. Edhe qëfar thot, a i cili donë që të ruhet, le thot Bismillahirrahmanirrahim, sepse Bismillahirrahmanirrahim ka nëmë të mdhjet gërma, ka 19 gërma. Thonë djetarët, këto gjona janë nga të gjonët e bukra të tefsirit. Ashtu si kurse kanë thonë që nata e kadrit është nata e 27. Pse? Sepse, kur ne numrojmë fjallët, kësurja e në kadr, inna e nëzënna mu filej leti në kadr, thonë, hije, hatta matla e në fegjër, ajo, pra nata e kadrit, është deri sa dali agimi, kjo fjalë hije që ka për qëllim natën e kadrit, në renditjen e fjalëve është 27. Gjithashtu, ka thonë djetarë, kur ngrehet robi nga rukuja dhe thot, Rabbena wa lekel hamd, hamden kathiran tajjiben mubarakën fi, ka thonë profeti sallallahu alaihi wasallam, pash, mbi 30 melajke që ta shkrushin atë. Dhe kur numrojmë gërmat e kësaj fjalie, Rabbena wa lekel hamd, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, është mbi 37 gërma. Pra, ka thonë profeti sallallahu alajhi wasallam, pash mbi 30 ca melajke, të cilat po e shkruajnë këtë fjalë. Pra, këto janë, kanë thënë dietarët, janë nga ato gjërat e bukura dhe të lezetshme të tefsirit të Kur'anit.
Filon Fatiha-ja ne e gjejmë edhe në Kur'an me fjalën Bismillahirrahmanirrahim, se pas këtyre të dyjave do të dalojmë tek komentimi i surës Fatiha. Filon me Bismillahirrahmanirrahim. Një diskutim i gjallë ka ndodhur midis dietarëve për çështjen e bismillahs. A është apo nuk është ajo ajet i surës Fatiha? A është apo nuk është? Ku qëndron problemi? Problemi qëndron në namaz. Se po nuk e the bismillah ai cili thotë që është ajet për Fatihas, po nuk e the bismillah, atëherë dole pa namaz, sepse ke lënë një ajet mëngët. Mirëpo kemi një hadith bukur nga profeti sallallahu alaihi wasallam, të cilin e transmeton nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Thot, Allahu azza wa jall e ka ndarë namazin dhe ka për qëllim surën Fatiha. Në qovë se robi thot, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, thot Allahu subhanahu wa ta'ala, më falenderoj u robi im. Edhe nuk përmeni bismillah në fillim, po thot, Elhamdulillahi Rabbil Alamin. E në të qovë të se thot, Arrahmanir Rahim, atëherë thot, më madhëroj më robin. Maliki ja umidin, më lavdëroj më robin, i jake në arbudu, i jake në stajin, thot Allahu, kjo është, mi dismeje dhe robin tim, prandaj robin tim dhe jam, qka kërkon, dhe pastaj, vitre të tjera, që thot Allahu, këto jam për robin, dhe më thonë, qëpar do të më lutët më robin mu, do t'i përgjigjem ati. E kush është? Ihdina siratal mustaqim, na udhëzon në rrugën e drejtë, siratal ladhina an'amta alaihim, në rrugën atyre që udhëzon dhe gati e mirësi, ghejrit maghdubi alaihim waladdallin amin, jo në rrugën atyre të cilët i humbe dhe devijuan që ishin jehudë, dhe me thonë bëni israelët dhe të krishterët. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam në shumë e shumë hadithe, në shumë e shumë hadithe i nxit besimtarët me thon bismillah në çdo punë. Me thon bismillah në çdo punë. Thot profeti sallallahu alaihi wasallam aghlib babaka wadhkur ismallah. Në dhe derën e shtëpis dhe përmend Allahun me të thon bismillah. Wa aqfi masabih misbahaka wadhkur ismallah. Fike dritën, frike, fike kanilin, fike zjarin, edhe nuk është e përqyshme kursesim me fletë robi edhe kalon zjarin nëzë. Kalon sobën nëzë, sepse ndodhi në kohën e profetit sallallahu alaihi wasallam që u doqë një shtëpi se e lanë zjarin nëzë. Pra ndaj është e njerë që me e fik zjarin, me e fik kanilin. Ose, në qovë se është dimër dhe ashtu me u me e siguru mirë venin, në mënyrë që mos ndodhi në gjë e keqe, dhe me thonë bismillah. Wa khammir inaka wa dhkur ismallah. Muloj enën duke përmendur Allahun subhanahu wa ta'ala. Kena me të nxere, kena i pjatë në gjohë, muloj e duke thonë bismillah, mos i lejë të lira. Wa auki siqa'aka wa dhkur ismallah. Dhe mylli shishën, bidona, duke përmendur Allahu subhanahu wa ta'ala. Hadithi që sa po e përmendë më parë, ku i thot ati djali, o djalosh, thuj bismillah, hamët djallën dhe ha nga jo pjesë që të takon, nga jo që ke afer. Pra në qdo punë, po t'i shohim hadithet e profetit sallallahu alaihi wasallam, dhe me thonë, është nxitje për besimtarët, që në qdo punë që ata ta bëjnë, të përmendin, Allahu subhanahu wa ta'ala. Që do me thonë bismillah? Bismillah do me thonë e filloj këtë punë, e nisë këtë punë duke ju mbështetur Allahu subhanahu wa ta'ala, e nisë këtë punë me emrin Allahu subhanahu wa ta'ala. Me kaq me emrin Allahu do të nalen për ditën e sotme, e lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që ta bëj këtë bashkim të begatë, e lusim Allah subhanahu wa ta'ala që mos të dalim nga këtë tubim vetëm se me gjunahet falme, e lusim Allah subhanahu wa ta'ala të ajapi neve për njërësive dhe begative të ti, e lusim Allah subhanahu wa ta'ala që t'ingrej gradat tona në gjennet, u sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammadin wa ala